Për të parë programin me Mbrëma Yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube. Ky emision mundësohet nga Vodafone, Ujë Qafshtama, Konad Albania. Zërat fëminor Na bashkojnë Kujdes ko, tyri se je dhe arkist. Po jo, s'kemi ko. Fëminor 2, 3, 4, 5 Na bashkojnë ashtë Ne këndojmë këndë në Ditët fëminor pranverore, këngë fëminore Si gjëgjim e bukur vje Buqete Kujdes me intonacion, qa bënër Shpiti, nuk ka nevojt në degenerosh se ne jemi tanët këtu, këta e në armisht. Dhe do buqete bukur Panam Bravo, këtu jemi. Let një la. Buqete bukur vjen Buqete bukur Bravo, ja, këtu të dua, ashtu dhe jemi. Qa do thue? Shumë fantastike. Yje! Mirë se të gjetëm. Park Najsie, mirë se vjen. Mirë se të gjetëm. Në shtëpinë time. Mirë se vjen Elsa e Të dashur. qënë ka fantastike. Po, jemi zjeruar. Keni zjeruar. Isli. Unë jam shëndoshur, kështu që ti e zjeruar. Unë jam zjeruar. Për yjet e mi kam marrë këtë ambientin dhe jam shumë e gëzuar që të dy e keni pranuar ftesën. Kënaqësia jon. Do pyesim të Kënaqësi. gjithë, ç'është ky çift? E pra. Pse bashk Elsa dhe Isli? Kemi ndonjë gjë për të thënë? Kemi shumë për të thënë. Okej, publicitet. Me njërë pas pak, Isli dhe Elsa tregojmë pse janë bashkë sonte të me Mbrëma Yje, ta bëjmë kështu? Po, qëndroni me ne. E jani, futemi brenda se ti je mes Amerikës dhe Shqipërisë. Elsa është mes Romës. Edhe Shqipërisë, se ke qenë prezente goxha, ha? Dhe Po, kam je më qenë, prezente kam qenë, se fatmirësisht po. më vjen mirë. Edhe vërtet. mua, shumë. Është e vështirë ta lësh e vitën tani vetëm dhe të vish këtu? Tashmë që është rritur, është shumë më e thjeshtë dhe kjo po reflektohet edhe në prezencën time më të shpesh dhe më konstante në skenën tonë. Më bëhet qefi, më bëhet shumë qefi. E jani, unë do ju përgatis një pasta, tashi nuk e di, nuk të kam pyetur në fakt Isli se çfarë do doje ti, po fola me Elsën edhe tha, bëjmë një gjë italiane. Sigurisht, dëgjoj, Elsa vjen nga Roma, në mos do e gatuante vetë, po të paktën do sugjeronte një gjë tamam tipike italiane. Eja, Absolutisht. gëzuar dhe mirë se erdhët. Gëzuar. Shumë e lidhur që Amore. Dhe mendoj të hymë direkte në temë dhe të tregojmë se çfarë ju ka bërë bashkë të dyve Atëherë, që të... sot e para, sa, 30 vjet? Prise duhet... Po, Duhen pasur dy kondita. E vërtet. Ti dhe që është gjë, jo. Jo. Ti ke... Unë mendoj të fillojmë, atëherë çka ke qef Elsa? Ç'a bëjmë? Fuziloni apo orekete? Mua më pëlqejnë oreketet Okej. nga momenti që jam rritur në Pulja. Që mundi? Në Lecce. Në Lecce, okej. Shkollën e mesme kam bërë në Lecce. Dhe këto janë tipike të Puljes. Puljas, po. Voilà. Ti i bën vetë në shtëpi? Sigurisht, për kuzhinën italiane jam bërë ganti eksperte, po më ka bërë Evita. Nuk jam bërë vetë. Ganti sepse me gjyshet nuk mund të matesh asnjëherë me gjyshet italiane apo mamat italiane. Ndosë edhe unë jam mama, por Për pastën. Sidomos me ato gjyshet po që i disa bëjnë... gjëra kur i bën me dashuri të dalin të mira. Ato gjyshet që i bën artizanale atje. Eksakt, ato artizanalet. Eko. Po, me çfarë do na i përgatisim? Do t'i bëjmë 4 djatrat, mendova sot, okay? 4 Gorgonzola, djatrat. mascarpone, parmigiano, pak Philadelphia, poricotta. Do t'i vëm një emër origjinal kësaj Çfarë paste të duash sot? ti? Ja vëm emrin Mamma Mia. Mamma Mia. Pasta Mamma Mia. Makarona okay. Mamma Mia, se me Okay. 4 djatra është tamam. Mamma
Mamma mia, që në Shqip do të ishte, kështu që jemi në rregull. Arbana, nëse do kemi rastet të tjera për të mbledhur nëpër kuzhina, për të gjë, do të sjell byrekun e mamit tim, që është bërë, le të themi, viral. Po. Me çfarë bën? Me çdo gjë, po me spinaq dhe djath ose me lakra të egra, që është mund ta bëjmë me çdo gjë. Nuk e di pse ke ardhur me duar. E nisa mirë, po më bë bumerang, më kthyen. Unë nisa për mirë, po jo. Mami gatuan, dëgjoj, ka gatuar pa ndonjë qef të madh ndër vite, ke parasysh se duhet gatuash drejt darkë për po i ngjit shumë gatimi. Që do të thotë, mbas se s'ka qenë pasion i madh se jeta është e ngarkuar dhe vështirë, po i ka dorë të ëmbël. Po është e rëndësishme një mama që gatuan në shtëpi, mendoj unë. Po. Sa po e tha Elsa që nga e vita? Kam mësuar të gatuaj. Deri aty isha vërtet deri tek veza e skuqur. Është një lloj shenjë dashurie, për kushtimi. Po, kështu që mirë ata që kanë oreks, domethënë, shumë mirë për ata. Oj, sa ti ke qenë shumë e vogël, unë nuk guxoj të të pyes për nëse gatuante. Ja, shikon, është një shenjë, kjo Arbana është një shenjë. Gatuante? Mund të më pyesër sepse kemi një histori me këtë çështje. Ajo bënte një pure që vetëm ajo dinte ta bënte. Pa qumësht dhe me copa mishi brenda të shkoqura. Dhe nga që atëherë ishte epoka që ne fëmijët na hipnim në tren për të shkuar për shembull në Vlorë, unë shkoja tek gjyshe çdo verë, 5 vjeçe, 4 vjeçe, ishte normale të shkoja tek stacioni i trenit dhe të thoja, kush po shkon për Vlorë, ma merr pak të fëmijë. Ishte një botë e bukur, ku nuk ekzistonte një utopi. Dhe ashtu ndodhte dhe unë kam udhëtuar gjatë verës drejt Vlorës zakonisht kështu. Dhe ajo më përgatiste një kavanoz me këtë purenë e famshme, të cilën edhe sot e kësaj dite që unë jam bërë mjeshtri e pures për i kësaj arsyeje, nuk kam arritur të riprodhoj dot. Dhe e vita ime që nuk e ka njohur kur maman time normalisht, por që një purenë e saj duke dëgjuar kaq shumë, edhe duke mos provuar thot, nuk e besoj që ke bërë si mamja jot akoma, nuk e ke arritur. Dhe aq mirë flitet sa e di ajo që është vështirë të arrihet. Eksakt, ajo me imagjinate ka përcjell që ajo gjë akoma nuk e ka arritur nivelin e mamaevës. Unë mund të them që nuk e besoj. Jo, sepse unë e di që nuk e kam tejkaluar se unë e kam shihen në mendje. Po ti e ke si kujtim flas. Në tren duke shkuar për Vlorë me kavanozin e kësaj pures, mrekullueshme me një luk të vogël dhe me një xhaxhi të panjohur që më shoqëronte drejt një luk. A mund të ngrem një dolli për njerëzit që ndoshta fizikisht si kemi, po edhe na mungon shumë? Absolutisht, po. Tjetër. Njerëzit që fizikisht si kemi, po ja, unë besoj që i kemi këtu dhe unë besoj që i gjejmë në përshije. Sigurisht. I gjen kur ha një pure të mirë në aromat që të kujtohen. Më çdo gjë, unë nuk besoj tek vdekja. Nuk beson? No. Nuk besoj tek vdekja. Thjesht vdekja e trupit, dhe biologjisë, ne nuk kemi vetëm biologji, po të ishim biologji, ne tani do i kishim zgjidhur të gjitha gjërat. Po duke qenë se nuk kemi vetëm biologji, mbetet misteri dhe sekreti i madh. Si arri njeriu ta e kaloj humbjen e njeriu të dashur? Ka shumë nga ata që na shohin që ndoshta mund të jenë, siç ka qenë Elsa përpara shumë vitesh, në këto dramat e mëdha të humbjes. Si kalon? Kalohet, për unë personalisht kam kaluar duke u transformuar dhe duke u ribër një Elsa e re gjithmonë bas çdo drame. Duke u rishpikur, duke u rifilluar nga fillimi. Dhe duke transformuar të gjithë këtë gjë në forcë dhe në element, nuk dua të them pozitiv, po në element energjetik pozitiv. Okej. Sepse unë për shembull në këtë moment ndjej që ata që nuk i kam më, duke filluar nga mamaja ime, por jo vetëm, unë i ndjej në mënyrë konstante rrotullmeje dhe marr buzëqeshje, marr gëzim. Tashmë. Nga prezenca e tyre e padukshme, më shumë se ndoshta çka marr kur i kam patur fizikisht, gjë që për fat keq sa i kemi nuk rrallëherë vlerësojmë dhe e shfrytëzojmë kohën tonë terrene dhe fizike deri në fund. Pastaj kujtohemi pak vonë, por voilà. Si ka që kujtohemi. Unë mendoj që eksperienca e gjithëve
më thënë, tek eksperjenca tjerëve gjejmë gjëra të përbashkëta, ndonjëherë ndjesia e secilit është e veçantë, edhe dhimbja është e veçantë, sikurse mund të jetë gëzimi. Po unë mendoj që ndoshta nuk na përgatisin shumë e vdekjen. Të paktën perceptimi im. Mendoj në Shqipëri nuk na përgatisin fare, dhe madje është akoma si tabu që të flitet. Po është tabu, është gjë e dhimbshme, është ti nuk do kur të ndodhi dhe për këtë arsye përpiqesh mos ta përmendesh ndonjëherë. Mos ta përmendesh asnjëherë. Është e vështirë sepse jeta është e papritur. Edhe unë basim në atë rutinën tonë të përditshme, edhe harrojmë që kush qëllimi, ora kemi ardhur për të do ikim një ditë. Dhe është mirë ndonjëherë të thuhet se ndoshta nuk të ngushëllon, po të e bën një lloj thyrje shumë të vogël. Ne kemi njerëz që kemi humbur, nuk do ta bëj, se nisëm kështu po do ta bëj. Po, nuk e di pse do. Por që kemi njerëz që i kemi shumë të dashur edhe mungojnë shumë, po çdo ditë është sikur ti merr lajmin. Sa do të ketë Vërtet? Po flas për veten, nuk duhet kështu? Po unë po. Po. E ripërsej Cecilia ka shumë personale, nuk marr përsipër të flas në emër të askujt, po flas vetëm në emrin tim. Vetëm e gjë e mirë dhe gjëja kryesore është që ne si besimtar themi që të paktën është në një vend mirë është pranë Jezusit, është me Zotin. Dhimbja ngelet për njeriu këtu poshtë. Po ja pra krijoj mekanizma. Elsa thotë unë kam gjithkohës me mua dhe unë nuk besoj te vdekja. Ti thua që është me Jezusin dhe është në një vend të mirë. Pra kur humbet njerëzit e dashur ti nuk do. Ti nuk do ta pranosh që mbaroj, apo jo? Unë kam qenë në Madagaskar 4 vite e gjysmë, kam jetuar në Afrikë dhe atje ishte një qasje ndaj vdekjes totalisht ndryshe nga që jemi mësuar ne ballkanikët në përgjithësi, por jo vetëm. Pak a shumë në vdekja të gjithë planetin e plagos një lloj. Atje le të themi rituali i varrimit zgjaste një javë. Okej. Me trupin një javë, dhe rrotull trupit vallëzohej dhe këndohej me një gëzim të jashtëzakonshëm. Sa muajt e parë kur unë jetoja në Madagaskar, dëgjoja nga një obor duke kaluar valle, këngë, tupana, sepse kanë ato tarbukat e tyre karakteristike. Dhe thoja kush po martohet sa gjatë kjo martesa, ditë e parë dhe dytë. Më sqarojnë vitën e parë dhe më thonë jo, është një vdekje. Dhe bëhem shumë kurioze dhe shkoj të shikoj. Nuk kam parë kur një gëzim të tillë. Dhe ishte një person i ri që kishte hikur, të njerëzve të cilët mendonin që duke i dhënë gëzim trupit dhe hikjes, e ndihmonin shpirtin që të çlirohej dhe të mendonte që ne nuk po qajmë dhe nuk kemi të trishtuar këtu për ikjen e tij, sepse ata janë të bindur që vazhdojnë të jetojnë dhe nuk do ta ndihmonin me atë reagim që kemi ne, po me këtë reagimin tjetër. Dhe brez mbas brezi na dënon e tyre, ata kanë përcjell këtë lloj rituali, ceremonie, e cila për mua ishte një zgjim nga gjumi dhe thash Janë disa gjëra që nuk përmenden edhe duke qenë se nuk diskutohen, nuk përmenden, nuk preken, edhe njeriu nuk arrin dot as ti kuptoj, as të perceptoj, as të futet pak. Vetëm se imagjino këtë ritin ta bësh në një vend si Shqipëria apo dhe Kosova. Në një vend që gjykohen njerëzit sepse nuk mbajnë zi mjaftueshëm. Unë dje takova një çift, ishte një vajzë që kishte humbur babain dhe kishte për të bërë dasmën këtë vit. I thash po dasmën? Jo, sa dasmën neve nuk e bëjmë dot minimalisht një vit, duhet kalojë një vit sepse të gjithë njerëzit do thonë, po ja, shime këta sa shpejt e kaluan. Është e rëndësishme që secili prej nesh, cila do qoftë ajo tradit, të jetë, le të themi, të jetë një instrumenti mirë për të kaluar dhimbjen, cili do ai qoftë. Respekti të zgjatur nëpërmjet teshave, nëpërmjet heshtjes, nëpërmjet mosndezjes të ekranit, të televizoreve, nëpërmjet shumë çështjeve të kur i ka ndodhur në nëstënde, pra çfarë nuk bëjmë? Jo, nuk e mbaj mend sepse unë për fat keq nuk e kam përjetuar sepse nuk më lejoi që të kthehesha, ishim gjatë luftës. 97 dhe unë jam kthyer dhe çdo gjë ishte përmbyllur, po. Por kam përjetuar të tjera natyrisht, kemi pasur raste në familje e tjerë. Ne gjithmonë kur jemi në një dyzim, rastësisht i drejtohemi gjithmonë entiteteve të padukshme. Ati që ne quajmë Zot, të hikurve tanë, ne gjithmonë i drejtohemi atyre që nuk jam më dhe presin përgjigje nga diku, të padukshme, shenja, etj. Dhe rrallëherë i drejtohemi një miku të ngushtë, të tjerë për ndihmë konkrete. Edhe unë të padukshme si drejtohem gjithmonë.
dhe jetoj me të padukshme. Se po të jetoja vetëm me të dukshme nuk do isha artiste. Po fiks. Unë gatimin e kam terapi. Cila është terapia juaj për të qenë... Tani unë do them muzika, po ta them para Elsës. Sigurisht më shkon, muzika është muzika. Kur është për mua, imagjino për Elsën që është artiste e madhe. Muzika e ke fjalën të këndosh, të luash muzika, po të dëgjosh. Dhe këtë do marr lejen e Elsës për ta thënë përpara. Duke qenë se me muzikën jemi të lidhur. Ulu Elsa. Shumë faleminderit. A mund të jem si në shpinën time? Si në shpinën tënde. A mundem dhe unë të më thonë pastaj se u lule këtu, po unë polem afër luleve. Gjursani. Jo, ideja është kjo, ndonjëherë për dikë që ka lidhje me këngën është shumë dimes të lëshosh një 2-3 tinguj, që mund të jenë një këngë, mund të jenë çdo gjë. Po universale është të dëgjosh muzikë. Muzikën unë mendoj se e ka krijuar Perëndia për një arsye. Një terapi siç ka krijuar, po meqense Arbana s'ka vesh muzikor, kështu që është hetë gatimit. Mos shko aty, mos shko aty. Jo, tani do ta ndihmojmë. Se me leksione kapën do ja bëj. Mos përfitojmë. Jam rasti pa shpresë. Shumë zellshme, shpejt. Po Elsa, u shoqë, nuk e ke idenë se çan zënset ka rënë. Pacesko. Ke çfarë? Jo, jam një tmerr. Arbana fol. S'do them këndo fol. Jam një tmerr. Elsa, ti këndon në momentet e tua të vështira apo dëgjon muzikë? Këtë doja t'i plotësoja asaj që po thoshte Isli më parë, për sa i përket cila është terapia juaj. Sigurisht që për mua është muzika, dhe jo vetëm, por terapinë unë e gjej në natyrë dhe te kafshët. Unë ja adhuroj kafshët dhe natyrën. Dhe në fakt këtu po më bën shumë të lumtur sot në këtë habitat. Keni parë dhe ferma, mos bëj kështu. Ke parë se sa e lidhur është me kafshët e Kam pasur një qen që quhet Zigo Zago për 12 vjet, por i cili hiku dikush ma mori në Rom, nuk ka ngordhur kur dhe nuk ka vdekur kur, dhe unë dhe vita ende nuk marrim dot një kafsh tjetër sepse presim Zigon. Dhe i ke ai. Po deri diku romantike, po ta mendosh jo? Mirë, ne akoma nuk duam ta zëvendësojmë, nuk duam ta tradhtojmë. Zigo Zago? Zigo. Zago ishte mbiemri. Islami. Eksakt. Zigo Zago. Edhe unë kam pasur qen, Judy. Po të me gjë me z. Me gjë me z. Zigo. Elsa, me që përmende fermën. Sa kondënja? 64 ditë. Të them të drejtën, unë kur ka marrë vesh Elsa Lila futet e ferma. Ai sa e njo, Elsa Lila. Se se ka marrë në Big. Tash qenë ka bashkuar qielli dhe toka. Më bashkuan me sa. Po pastaj ndava prapë. Çfarë ndodhi? Pse pranove, pse hyre dhe si shkoi? Nuk dua të përmend emra, por ata dy emra që më mbushën mendjen ishin abastanca të rëndësishëm për mua, saqë unë të pranoja një aventurë, do ta quaja, edhe një sfidë, pse jo me veten time të tillë. Ishin dy persona të produksionit, me të cilët unë jam rritur artistikisht, kemi bërë gjëra të mrekullueshme bashkë dhe i kam si familje, të cilët ndërmorën këtë aventurë të mrekullueshme që ishte ferma VIP. Po të kishte qenë një tjetër lloj formati, le të themi pa natyrë, nuk do të kisha pranuar, por prezenca e natyrës dhe kafshëve ishte vendimtare. Kafshëve ke fjalën për kafshët e fermës apo edhe për jo, në Shiko, në atë edicion unë afeksionova, mu bën të gjithë si familje dhe nuk do mazin të goja të thoja kur për asnjërin që e di jo, nuk me them se vërtet kalova shumë mirë me të gjithë. Me kë u lidhe më shumë, Elsa? Me krush këqiletën, por edhe me Renis Gjokën. Edhe me Renisin vazhdojmë në mirësi, përshëndes të dy me shumë dashuri. Tani, ti që vjen nga një izolim i vështirë, shkon në një izolim tjetër, a ma shpjegon do pse? Po ky izolimi tjetër, pra ferma vitin e kaluar që rastësisht zgjati po aq kohë sa izolimi më parshëm, ishin dhe jo vetëm, por rastësia është që edhe epokat ishin të njëjtat. Mars maj. Ishte një martë e gjatë. Se tia të natë. Sa hija të natë. Kam pirë pak. Hajtë gëzuar. Për të kthyer te ferma, si shkoj? Pra, nëse do të kishte një përshkrim. E kontrollove?
gjithë situatën dhe e menaxhove mirë, apo jo? Prandaj isha i filtruar. Se ndryshe nuk më fusni se të infiltruar. Po, unë kam qenë infiltruar. Po jo. Unë nuk isha konkurrente. Dhe jo vetëm, po unë kam qenë infiltruar për t'i ngatruar pak ujërat e të fermerëve të tjerë. Unë duhet të zhdukja disa objekte. Atëherë më bërë kuptim. Voilà, unë isha infiltruar, nuk isha konkurrente dhe madje duhet të qëndroja vetëm 10 ditë. Por çfarë ndodhi? Tani që kanë mbaruar ujërat ne mund t'i themi të vërtetat, kontrata ime ishte vetëm për 10 ditë sepse tashmë është e vjetër. Gjëja edhe duke patur e vitën në Rom, larg e të tjerë, unë pranova këtë sfidë vetëm për 10 ditë, që ndërkohë që unë të ngatëroja fermerët a quel punto deri në atë pikë sa të fillonte, le të themi, si sa të fillonin dinamikat. Okej? Ky ishte roli im. Duke ngatëruar pak, të them të drejtën, dhe unë zbatoja rregullat e agajit, i cili më jepte disa detyra. Detyra të cilat mund të ishin të zhdukja këpucët, t'i ufshija gjërat. Pra ti ke qenë në një farë mënyre isha plan prishja, unë isha plan pjesë e produksion. E vetmja gjë që ndodhi ishte që nga doli jashtë parashikimit që kur duke kaluar ditët unë funksionoja në ekran dhe njerëzve ju pëlqeja dhe më kërkua të rria dhe një javë, të prishja punë dhe një javë tjetër, të tjerë, ndërkohë... Dhe shkove 60? Fillov 64 ditë. Unë fillova të... Dhe kjo çdo gjë ishte... Çdo javë unë kërkoja dhe thoja, ju lutem, kur do dalë të kthehemi në Rom? Edhe më kërkoj që të rria dhe pak, por për mua në fund ishte vërtet ka qenë një eksperiencë që unë nuk do ta harroj kur. Sepse rëndësishme është në fund që të mbesin disa gjëra. Kur nuk mbesin gjëra, do të thotë që nuk ja ka vlerëtur. Kur mbesin si në të mirë dhe në të keq, do të thotë që ke diçka për të kujtuar, për të treguar gjatë jetës tënde. Elsa, tani që po rrim më gjatë në Shqipëri apo jo, nuk po ri. Nuk po ri, vetëm shkon vetëm për projekte, vajtjarje. Po gjithsesi, si një njerëz shkëputur shumë vite nga Shqipëria dhe pastaj që ka pak më shumë pika kontakti. Si të duket ky vend? Unë jam e lidhur me këtë vend sepse para kam lindur këtu, jam rritur këtu, gjithë afeksionet i kam këtu dhe këtu ndje veten në shtëpi kur kthehem. Por kjo nuk më ndalon mua që të shoh edhe ku çalon apo defektet që ka apo çfarë nuk funksionon e të tjerë. Të veç bukurie më të drejtë për drejtë. Do t'ju bëj të dy dhe, në fakt. Çfarë ju pëlqen dhe çfarë nuk ju pëlqen nga Shqipëria? Të shkoj unë. Dhe fusim në montaj, ju lutem bëj një muzikë dramatike të mos e oriento dëshmitarin, ka vështirë në për kështu. Era solo un inizio. Fakti që ne jemi kaq shumë vite dhe e kryem aktivitetin tonë në Shqipëri është tregues që ne duam këtë vend. Ky është fakt, pik, mbaroj nuk i kthehem më. Fakti që ndonjëherë për të pasur një lloj marrëdhënie shumë të mirë me një vend tek i cili rritesh, zhvillohesh, po kalon eksperjenca, ke ndjesi, përveç se të japësh, do duhet edhe të marrësh. Shqipëria jonë e vogël, Shqipëria jonë shumë e mirë në thelb, Shqipëria jonë e dashur, Shqipëria jonë e varfër, i ka të gjitha ngjyrat dhe jo gjithmonë të jep atë që a mendoni që ne jemi pak të ashpër me njëri tjetrin se me të tjerët? Me veten apo me shqiptarët? Me shqiptarët. Jemi vend i vogël. Jemi vend i vogël, disa fenomeneve nuk i shpëtojmë dot, mendoj unë. Ka një lloj shpesh xhelozie, po dikush është bërë, po ne e njohim atë filanin, se ka qenë para shumë vjetësh, vindet e shtëpia jon luante, po ne mbajmë shumë mirë me Zivishe, po ne mbajmë Arbanën kur janë disa gjëra që mund të jenë vërteta, po nuk duhen përdorur, nuk duhen shfrytzuar dhe ushqyer, gatuar për të sulmuar dikë. Ti më thuash, mbaj mend, isni dikur i vogël, un kam qenë shumë i urtë, besohet. Kam qenë shumë i urtë, ku mli aty mëngjeje. Kështu që janë disa gjëra që njeriu mund të gëzohet pak me arritjet e tjerëve. Mund të provoj të ndaj pak një ndjesim me tjetrin, që unë e di sa e vështirë ka qenë për ty dhe e vlerësoj shumë faktin që mund të thot dikush. Teksa shkruajnë dhe komentojnë, unë mbaj mend që ti ke pasur këtë vështirësi, unë mbaj mend që Elsa nuk e kaluar një fëmijë të lehtë dhe unë e vlerësoj faktin që ti sot je kjo gocë e qeshur, e çiltër, që përpiqet të vazhdoj përpara. Megjithatë që ka ndodhur. Por, qarë do t'i shtoja dhe të integroja në këtë ese apo në këtë analizë,
Kështu që unë vëres, në herë që kthehem që është shumë e vështirë të gjesh hapësira se ku ti të performosh. Pra, për mendimin tim modest, mungojnë teatro, në një qytet kaq të madh sa Tirana, ku tashmë vinë dhe performojnë artistë jo vetëm nga Shqipëria, nga diaspora, apo kudo flitet shqip, por edhe nga gjithë bota, vinë artistë vizual, të ekspozojnë etj. Mendoj gjithmonë që hapësirat janë akoma të vakta për arsye që mund të imagjinohen, por shpresoj që në të ardhmen kjo të ndryshoj e para, pra hapësirat se ku ne të performojmë. Dhe e dyta, ka shumë punë për të bërë për brezin e ri, sepse besoj se po ushqehet nga influenca mediatike, artistike, jo të duhura për të formuar një brez të ri artistësh të ashtu siç duhet do të thotë që kanë dëshirë të shprehin vetveten e tyre në mënyrë të mirëfillt, pa paskena, pa mendimin e lajkeve, klikave, pa skenare së paku kur janë 15, 16, 17, 18 vjeç e të tjerë s'po themi kur pastaj ndodhia. Ti ke qenë sa vjeç? 15, por unë kam filluar shumë përpara. Bëjmë një analogji tani. Kohët janë të ndryshme, por gjithsesi, një 15 vjeçare që atëherë kishte pasion muzikën, kishte zërin brillant të gjitha të tjera, shkon në festival, fiton çmimin e parë. Një 15 vjeçare sot që ka pasion muzikën, ti shikon të rinj sot, si të duken dhe çfarë duhet bëjnë që të depërtojnë? Nuk ka asnjë formullë magjike, për fat keq. Për këtë gjë janë shumë mendojnë që nëse ti je viral sot, ke një shans për të pasur sukses. Po, mund të kesh një shans për një sukses varet nga kualiteti ati viraliteti. Evita ka qef që të këndoj dhe ka qef që të bëhet e famshme dhe të jetë e suksesshme. Çfarë i sugjeron? Evita nuk ka qef të këndoj dhe nuk ka qef fare të bëhet e famshme. Po, them nëse, një artist, sepse unë si nën artiste, në rast parë do ta kisha lënë të lirë atë të hulumtonte dhe të përgatitej vetë në artin që do të përfaqësoj. Këngëtare, balerinë, instrumentiste, aktorë të tjerë. Besoj se autodidaktizmi, sidomos në moshën e adoleshencës, është vendimtar. Sepse unë kam qenë dhe jam një autodidakte në artin tim. Që do të thotë, autodidakt nuk thotë që ti je vetëm në dhomën tënde duke studiuar dhe duke provuar, por që ti je në terren me muzikantë të tjerë dhe duke mësuar nga terreni, s'po them nga rruga, por nga studioja, nga maestro, nga muzikanti XY etj. Unë do t'i thoja që në rast të parë të zhytet në terren dhe të kuptoj se çfarë do të bëj, pse do ta bëj dhe çfarë do të thot. Kush është thelbi? Ke nevojë ta shprehësh këtë gjë? Ke nevojë brenda teje ti ta thuash apo thjesht të bëhesh e famshme? Nëse rasti i dytë nuk do ta kisha lejuar që ose së paku unë si nën nuk do ta kisha shtyrë ta bënte. Nëse unë do kisha parë që vërtet ajo ka diçka për të thënë brenda, nuk ka nevojë për mua, po ajo do ta gjej kanalin që ta thotë atë gjë. E kuptoj. Pra, për mua është gjithmonë substanca dhe jo aparenca. Substanca. Kemi substancë, kemi brun, kemi diçka për të thënë, për të treguar, për të bërë. Kaq. Exact. A dëgjon ti muzikë shqiptare të re sot? Jo. Fare. Absolutisht. Nuk e dëgjon sepse nuk të pëlqen, sepse nuk janë shijet e tua, apo sepse dëshiron që ti ke një tjetër... Dhe jemi sinqer, nuk më pëlqen. Produksionet janë shumë të dobta, bëhet fjalë që bazat muzikore janë si lodra kineze, do me thonë nga mbrapa ato që dëgjohen për video players. Nuk kemi asnjë produksion me instrument, ose së paku shumë pak njerëz, po që janë jashtë mainstreamit dhe eksperimentojnë dhe janë, le të themi, alternativ, skenë alternative që mundohen të përdorin instrumentat dal vivo dhe të bëjnë, të prodhojnë këngë të prodhuara me instrumenta live. Pra që bateristi është bateristi vërtet dhe i bie baterist, kitaristi është i vërtet dhe i bie baterist. Ndërkohë që bëj çdo gjë me tastiera akoma në 2025 nuk më mjafton. Sepse dikur edhe mund ta toleroj sepse nuk kishim mjetet, kishim studiot, nuk kishim aq mikrofona sa kur unë kam regjistruar pyes lotin dhe isha 15 vjeçe, e kam regjistruar vetëm në studion që ekzistonte në 1996, në studio alternative, kam regjistruar në Akademinë e Arteve
në Jazz Studio. Jazz ku bëshin për këthimet. Eksakt, dhe ishte edhe me turne, dhe unë isha 15 vjeqe dhe turni im ishte nga ora 12 e natës në orën 5 të mëngjesit. Dhe unë kam regjistruar, jam futur në orën 12 e natës deri në orën 5 të mëngjesit. Pra këto ishin kushtet e atërshme, kështu që e toleroj deri diku. Teknika, gjendja politiko-sociale e të tjerë. Jo, po ishte një situatë e tillë që nuk ishte ç'të bëje më shumë se aq. Shiko, ishte një mrekulli aq. A je ti një self-made apo je një njeri që nëse nuk do ta kishe dhënë dorën një ose disa persona të caktuar, ndoshta nuk do të kishe shkëlqyer dot. Ka plot artistë që dalin sot I'm self-made, e kanë këtë. Asnjëherë askush nuk është self-made. Asnjëherë. Në asnjë rast. Edhe tani që kemi media, TikTok-un, Instagramin, whatever, dhe mendojmë se self-made mu ta bëjmë, jo, sepse dhe në atë rast është dikush që të ka ndihmuar ta shtrosh, ta bësh, që të bësh postproduksion të tjerë, asnjëherë askush nuk është self-made. Në mund të them diçka? Është sigurisht ti je shkëndia që por pa njerëz të përçark nuk është. Pastaj unë besoj edhe tek gjëja tjetër që është asgjë nuk do rastësisht. Mund të them diçka se para pasta tu ftohen, e dyta o do flas o do pi. Dëgjoj. Dhe nuk më përballoni dot. Thuaj ç'ke për në lidhje me pyetje. Sigurisht që Elsa ka shumë të drejtë dhe unë një nga gjërat që them më shpesh është që në një vend si Shqipëria, po megjithatë edhe në televizion asgjë nuk do të vetëm. Ti nuk bën dot absolutisht asnjë lloj gjëje vetëm. Suksesi është gjithmonë i përbashkët. Edhe dështimi është i përbashkët, pa diskutim, po mbi të gjitha suksesi është gjithmonë i përbashkët. Asnjë person nuk tjetër personazh. Dështimi është i yti, ndërsa suksesi janë gjithmonë bashkë. Këtë po them, suksesi gjithmonë është prapa një sër njerëzish. Në rastin e si pastat për shkakun ne ndihmojmë të gjithë për të bërë pasta, që dorën të mira. Kështu që lutem, ti themi disa gjëra. Në rastin e Elsës ka një gjë. Bravissima. Ne diskutojmë gjithmonë kompozitor, se mos në dalje tuat para. Mos harrojmë që në klasë 8 festivali i fëmijëve në Pallat Kongrese. Një vit më vonë festivali i parë 96-ën Në 95-ën kam qenë me Zemra e Nënës, çmimi i dytë dhe interpreton timi më i mirë. Ato vit kemi qenë një skuadër fantastiko shkencore. Jonida Maliqi vendi i parë. Shiko të them tani, Jonida vendi i parë, Jonida Maliqi vendi i parë. Ka pasur shoqë fëmijëria. Në një skenë të gjithë tokë, ne këndojmë këngë në festival. Nuk e besoj. Na bashkojmë. Jemi të bëjmë dy. Ka gëzuar baraban pa vesh për memoria. Ka pas fuqi tjetër në atë kohë festivali i fëmijëve. Unë fitoj çmimin e dytë dhe interpretimin mirë me Zemra e Nënës. Çmimin e tretë fiton Mariza Ekonomi. Bëjt fjalëshim gjithë nga 12 vjeç. Mbrapa korit tash, vazhdojmë se kishim korin. Nuk mbaron me kaq. Kishim në gjithë këtë, opa, kishim Alketa Vesiu. Kishim Ajola Xhoxhun, kishim Princeshën. Elia Zahari. Ish Princeshën. Kishim Gjenis Mazrekun. Që vinte me këngën Telebuçko. Po, në tropiko më të famshme ajo. Do me thonë kemi nuk e di këto të tjerat, por që ishim një brez i fort. Brez i fort. Duhet të dalë dhe këtu se nuk e përfundova, duhet të them këtë. Elsa vërtet mund të ketë pasur një skuadër të vërtet pse u bë aq fenomen, po miq, se mos për shikuesit që janë brezëri që ndjekin me mbrëma yje, mos harrojmë që bëhet fjalë për 96-ën nuk ekzistonte as interneti, asgjë, YouTube-i, jo. Dhe ti ishe fenomen 15 vjeç në festivalin e vetëm aso kohë. Mendoj që ajo që ka brejsa në atë kohë nuk do të rikthehet. Shkodra elektronike, a mund të them se një ndër arsyet përveç se ata janë shumë të mirë, shkodra elektronike këtë vit mua më kujtonin Elsën e 96-s. Edhe mua më kujtuan disi sepse ishin shumë surprizë. Ata ndoshta pak më të njohur se kanë krijuar këngë për tjerët, po fituara në festival ka qenë një gjë e bukur se dy personazhe, pra artistë që nuk kanë atë fan base-in e jashtëzakonshëm në rrjetet sociale, vinë fitojnë një prej festivalin më të rëndësishëm. Kjo s'na duhet. Kjo është Elvana që na i fik dritë, çfarë do? Se harova unë Migena Gjatën në korë. Ska gjë. Ja do e them. Ska fut Arbana montazh. Me dua shumë Migenën prandaj. Qa do bëjmë një pauzë? Jo, si do bëjmë. Si do bëjmë. Guaj gjeta më qatë, Petri Tërkuqe. Dhe ja bënte Kooperativa Zallbastar. Ky ishte niveli, më kupton? Dhe unë iki nga kori, kështu e kam filluar. E di si kam filluar. E di si ka ndodhur, po të them. Unë isha atje, Kooperativa Zallbastar, bërtiste kjo. Dita e tretë iki nga kori dhe them,
filloj të këndoj nëpër korridore si e çmendur. 12 kohët po të them. Del Luan Bakiu dhe thot, "Ç'është ky zë?" Po vdes profesori. Këtu do më dalë se s'po më lini sa them këtë gjë motra. Ti shkollë elektronike me fitoren, me gjithë mbështetjen, që i përgëzoj shumë se më pëlqen shumë. Të rikujtonte pak Elsën e 96-s, që ishte një vajzë e re, kryesisht e panjohur për publikun mbar shqiptar, me diçka të veçantë. Dhe dua tani të ftu, suksesi mund të jetë i gjithëve, po dhe pa diskutim, kënga, kompozitori, Valveizi, të gjithë nga pak, Endrisina, të gjithë. Por, po mos ishe ti... Po mos ishe ti. A di çfarë nuk më pëlqen mua vetëm një gjë dhe nuk e di pastaj e flasim nëse e keni vënë dhe jeni dakord apo jo. Kur është një grua që ka sukses, që ka një arritje, gjithmonë më pas, edhe nëse nuk është, gjendet një burr që e ndihmoi, i dha dorën, e përkrau. Kur është një burr që ka një sukses dhe ka një arritje dhe ka realizuar diçka, nuk paradalen që kanë qenë disa burra të tjerë që e ndihmuan ose disa gra të tjera që e ndihmuan. Unë mendoj se dikush është, unë e di se çfarë po i referohesh ti fillimeve të mia, por fakti është që unë gjithmonë kam zgjedhur në jetën time. Në përgjithësi se kam dëgjuar, domethënë. Dëgjoj, në rastin e Elsës ka qenë pak e padiskutueshme si gjë. Pse? Sepse unë atë përpiqem të them, Elsa mund të ketë pas një këngë të mirë, në të gjashta, apo Sloti interpretoi shumë i bukur. Po unë mendoj që Elsa me këtë do të kishte bashkëpunuar do shkëlqente. Unë mendoj në këtë jetë, Arbana dhe ti besoje dakord me mua. Nëse Zoti ka krijuar për të qenë ekselente në një gjë, do shkëlqesh gjithsesi. Ishte viti i Elsës 96-ta, po ishte viti i Elsës 97-ta. E ka një arsye pse. Kështu që dhe nuk ta them as për të bërë qefin, po Elsa është absolute në gjën që bën, është artiste. Do shkëlqej dikush, jo mos falenderoj fare se ta thash për atë. Por nëse dikush shkëlqen, Zoti ka krijuar për një gjë, do shkëlqej patjetër kush është njeriu për të vënë në dyshim një gjë. Dhe kjo është nisje që kam pasur unë që në 96-ën që e mbaj mend shumë. Ajo që duhet të ndodhi, do të ndodhi. Por çfarë dua të them unë është që unë kam zgjedhur gjithmonë që të flas me punën. Dhe duke qenë se nuk u janë 1, 2, 3, 4 vjetë, po bën 30, unë u plaka në skenë, po plakem. Jo plaka, po plakem. Se isha 15, jam 24, s'kam frikë ta them, moshe me 81 nuk jam nga ato që fshet ditëlindjen në Google, në Wikipedia. Fare. S'kam fare frikë nga mosha, fare. Është një budallallok për mua, nuk e konsideroj fare moshën, fare. Nuk e konsideroj sa energji kam bateria. Bateria, s'ka, por bateria mund t'jem dhe 20 vjeqe dhe janë. Ti je në prizë sot, që asjas me bateritë tua, po je me energji elektrike. Responsabiliteti e Arbanës për verën e mirë, që mbarove. Po në mbarove, na mbarove. Edhe makaronat shumë të mira, pasta mamma mia. Po na mbaron makaronat, po mirë. Ta mbaroj këtë konceptin që doja të thoja. Doja të thoja që unë, si për veten time, ashtu për të tjerë të vlerësoj njerëzit që kërkojnë të shprehin veten e tyre nëpërmjet punës dhe jo nëpërmjet polemikave dhe më the të thash kush ta bëri pse ma bëre. Dhe në qoftë se e shqyrtoni historikun tim, që në 1996 mos themi 95 nga këto që përmendëm, e deri më sot, unë jam përpjekur që të flas me muzikën, me punën time, me prezencën time, sesa me intervista apo le të themi për zhurma kundra etj, ndonse në 30 vjet mund ta imagjinoni si të gjithë ne kam pasur dhe unë problematika, pakënaqësira etj, por kam zgjedhur të zhdukem dhe të rikthehem me punën time, me atë që unë di të bëj. Ndërsa, shumë personazhe të tjerë që pretendojnë që unë kam lindur dhe jam shpikur në sajt të tyre, është një pikë çuditje e madhe se si në këto 30 vjet nuk kam bërë asgjë tjetër. Kjo është përgjigjja ime. Kaq. Tani e njëjta Elsë, ka që vendosur është edhe kur shtyp butonat e kuq nga tanet. Po e di sa më bën përshtypje është që është gjithkohë e qeshur, shijon çdo gjë, në rast të ndonjë gjë që duket që në fillim që nuk i pëlqen, po mëngjesi është kështu. Atëherë shiko pse do marrësh të kuqen sot. Është argumenton. Po, është ato zyshat që si thoshin dikur që mos më ngris sot, po sot do marrësh një 4, po do të çosh prapë. Je e lirë te Got Talent të thuash mendimin tënd dhe të kualifikosh këtë thuash? Absolutisht po, mund të ta vërtetoj këtë dhe do ta shihni dhe e shihni që shpesh herë jam e vetmja nga të tre që kam shtypur të kuqen. Okej. Sepse mua personalisht nuk më ka pëlqyer konkurrenti dhe jo vetëm por duke qenë se vi nga
nga Italia papritur dhe ulem në Karige, sepse le vitëm dhe kështu është entourazhi i jetës time, edhe ne artistëve që udhtojmë dhe i bëjmë gjithë gjërat shpejt e tjerë gjitha bashkë. Unë nuk e di se kë kam përballë, realisht asnjë nga ata nuk e din se kë kam përballë, po unë akoma më keq. Dhe jam e hikur dhe... Sa i lirë je në këto daljet e tua publike dhe në intervistat, qoftë edhe këtu sot për të thënë atë që mendon? As pak. Fare. Se jam e lirë. Na e ngeca në fyt. Ta sqarojmë këtë mohabet. Po si jam e lirë, sigurisht që nuk jam e lirë sepse do ishte një hipokrizi që unë të thoja që jam vetvetja, po them atë që realisht mendoj të tjerë askusht. Në vendin tim, sidomos në pozitën e një femre, në vendin tim nuk do mundej, sepse jo vetëm realiteti shqiptar, por realiteti botëror në përgjithësi nuk ja lejon femrës që ajo të jetë vetvetja deri në fund dhe të jetë e gjykuar. Por nuk ka gjë. Unë betem një maskiliste dhe jo një feministe. Pse? Sepse ata, pra, ata flas ju, meshkujt, e posedoni botën për një arsye shumë të qartë për mua. Të thjesht. Shumë të thjesht. Jo, nuk është aq e thjesht, por shumë të saktë. Që do të thotë që ju jeni bashkë me njëri tjetrin. Mashkulli me mashkullin janë bashkë, janë shok për shok, nuk jeni nuk keni zili për njëri tjetrin, bukuria është diçka kurse femra me femrën nuk është bërë kur bashkë që në epokën e Kleopatrës. Kështu që, apo të Teutos, le themi që jemi në Shqipëri, kështu që ja ku jemi dhe po vjelim ato që kemi, korim ato që kemi mbjell. Voilà. Na odhi bombën dhe voilà, on kështë koka tuaja. Kështu që nuk jam fare sinqert me ato që në kuptimin. Okej, konceptualisht, ose të themi pak më saktë. Ai sa të njoh deri tash ti ke qenë super e sinqert në diçka që ke thënë. Mirë, po flasim për sinqeritet ka nivele të ndryshme, po. Okej. Ka sinqeritet që prish punë, ka sinqeritet që edhe rregullon edhe mban me të mira. Unë jam në këtë moment edhe gjithmonë kam qenë e sinqert me publikun, me atë që jam, me qenien time, me emocionet e mia, me interpretimin tim, më fal se pastaj më ngec edhe mua. Po faleminderit që po ma mban pjatën. Jo e kuptova që ti po ma mbaje. Po më shqet. Më jepni që të ndihem bebe edhe unë. Bebe. Ndërgjëm, i marim pasta dhe dalim jashtë se kemi një verandë të deshme dhe vazhdojmë. Për këdo që vetë mendin si arrin Elsa të mbajë një fizik të jetë kaq në formë, nuk ha vetëm flet gjatë darkës. Jo, Elsa është one of a kind. Bëjmë ushtrime prandaj. Kur thotë që jam 44 vjeç, e thotë edhe sepse e di që duket si 24. Jo, fare nuk jam. Lëre. Po 24 nuk duket as se 26 duke mund. 24. Edhe vulos këtu. Piano, vieni qua. Ma sì, ma vieni, ma vai. È vero, dai. Se unë dukem 24, tu sembri 19. Mannaggia, dai. Dalim jashtë, hajde. Po flisim pak momente më përpara se ndizeshin kamerat për muzikën edhe gjërat në Itali dhe pastaj po më vjen në mendje ta pyes Elsën. A ke menduar ndonjëherë të kthehesh në Shqipëri? Dhe të jetosh këtu. Për gjithmonë, pa shkuar, pa patur nevojë të shkosh. Asnjëherë nuk bëj plane, sepse siç është shpreha e urtë popullore, ti bën plane edhe Zoti qesh me ty. Kështu që çfarë të jetë shkruar për të ardhmen, por unë mund të flas vetëm për aktualen, tani për tani, duke qenë se unë jam një mama single, që rrisë një vajzë të mrekullueshme vetëm. Ajo sapo ka nisur shkollën e mesme, vitin e parë në një shkollë të përgjithshme në Rom. Unë si nën nuk mund ta heq atë nga realiteti i saj i përditshëm. Donse nganjëherë dëshira që unë të jem këtu me miqtë e mi, apo me përditshmërinë time dhe artistike do ishte e madhe. Por tani për tani unë jam prioritet si zakonisht familjes time të vogël, por të madhe. Çfarë nënë je ti? Nënë rrept, nën tolerante, si e përkufizon veten? E përkufizoj veten një nën shqiptare tipike, që do të thotë povera vita do të thotë. Që do të thotë shumë e dashur, një nën shqiptare do me bark, me zemër, do me gjank, do me shpirt, me palc, por kërkon edhe më të mirën nga
nga fëmia i tij dhe kështu që edhe reptësia duke qenë se unë jam një nën vetëm dhe figura e babait Aleksandros është, por është larg, më është dashur që të bëhem edhe pak baba. Ju jeni të dy fëmijë prindësh të divorcuar? Po. Si u ka shënjuar? Po një mrekulli. Ja, shife shkruaj. Ti kupton vetë poster child. Jo, bëjmë shaka. Vjen mirë që faktën e merrni po sigurisht. Se kemi opsion tjetër, a mund të qajmë 2 minuta. Po, pyet e Lotin? Si u ka shënjuar divorci prindërve në rritje? Për shembull, unë për këtë kam kënduar një këngë në 1995 kur isha 14 vjeçe, 13, sapo e përmendëm që parë që është Zemra e nënës. Tekstin ma bëri aso kohë e Jorgo Papingji, i cili ma dinte historinë që unë isha një fëmijë i prindërve të divorcuar që në moshën 9 vjeçare. Mund të them që Jorgo Papingji e kam pas në pallat? Amore mio, e përshëndes shumë respekt. E kujtoj me shumë respekt figurën e tij, por kemi qenë një lagje shumë e mirë. Profesor Jorgo më shkruan, duke me ditur historikun, më shkruan këtë tekst, një gëzim, ledhatim, një puthje në ball, një dhurat, përqafim, një zgjimi mëngjesit, nënë, më mungon. Unë e di se rrugët ndajnë kësaj bote, por e di se re për mua çdo çast zemra jote. Dhe më shfaqesh në përëndra, më mbulon me ledhatime, flet me gjuhën që flet zemra, nën e dashur nëna ime, unë e di se rrugët ndajnë dhe rrugët kësaj bote, e të tjerë. Pra, unë që e vogël, jam munduar nëpërmjet bashkëpunëtorëve artistë dhe super profesional dhe njerëzor, si profesor Jorgo, apo Luan Bakiu që shkroi këngën për mua kur isha vetëm një fëmijë i vogël dhe fillova hapat e mia të parë, me atë njerëzillëkun e tyre dhe me atë ndjeshmërinë e tyre, vendosën që unë të tregoja pikërisht dramën time. Dhe unë e kam treguar me atë këngë. Shumë njerëz nuk e din, shumë njerëz e din se më kanë ndjekur që atëherë, dhe sapo ti përmenda pikat kyçe, të asaj që të mungon, duke qenë se unë u vendosan nga burokracitë e aso kohe që të jetoja me babain tim. Pra ti ke jetuar deri në çfarë moshe me babain? Gjithmonë, deri kur rrita dhe mbarova shkollën e mesme, që në moshën 9 vjeçare e tutja, deri që kur u ndan e tutja, unë kam jetuar me babain. Çfarë ti duke arritur e vitën sot, çfarë nuk do kishe bërë kur, diçka që e kanë bërë prindrit e tu? Nuk e di, sepse nuk dua të gjykoj prindrit e mi, sepse nëse do të gjykoj ata, do të gjykoj veten time në këto 14 vitet e fundit. Ne jemi prindër, por jemi njerëz në radhë të parë, edhe prindrit gabojnë. Dhe ndoshta edhe unë kam gabuar me vitën time në disa momente, me reagime të gabuara. Kështu që, ashtu siç nuk dua që e vita ime në një të ardhme të më numëroj mua gabimet, por të marrë më të mirën e asaj që unë kam mundur të bëj, ashtu edhe unë mundohem sot që të fshi nga të dy të gjitha gjërat që nuk kanë funksionuar dhe të mbaj kujtimet e bukura. Duhet lënë shumë interesante, duhet lënë një marrëdhënie e shenjtë. Unë mendoj dhe besoj plotësisht, siç Perëndia do na aty do të çoj pra. Perëndia na do ne, është marrëdhënie dhe është dashuria. Në çift është dashuria që shkon deri tek dashuria erotike, po në thelb marrëdhënia është dashuri. Dhe ne me njëri tjetrin sot, për respekt dhe për dashurinë që kemi ndaj teje, kemi ardhur në emision me shumë kënaqësi. Që një marrëdhënie të funksionojë duhet të jenë të dyja palët. Dhe ne përpiqemi her pas here që edhe kur një palë gabon, do përpiqesh gjithmonë të japësh një frymarrje tjetrit. Jemi njerëz, asnjë nuk do të bëj jetë keqe, asnjë nuk do të gaboj, asnjë nuk do të bëj tjetrin të vuaj. Nëse ndodh për shumë arsye që ne si njerëz nuk i kontrollojmë dot gjithmonë. Dhe këtë e them unë sot si gati në 40-at e mia dhe është shumë proces i gjatë për të arritur deri këtu te kjo qetësia. Ashtu sikurse unë dua të bëjmë praktik në jetë, të paktën flas nga eksperjenca ime, dua t'i them atyre që na ndjekin që ndonjëherë sikurse unë besoj shumë tek familja, unë besoj shumë tek martesa, unë e dua shumë martesën. Edhe pse njeriu dhe pse i përkas një familje që vjen nga familje e divorcuar, ndodh. Por në thelb unë martesën e dua shumë. Kur them martesën, jo detyrimisht
Unë dua që dy njerëz ti betojnë njëri tjetrit dhe të thonë që ne do marrim përsipër të jetojmë bashkë. Dhe do ndërtojmë një jetë bashkë, do jemi gjithkohës bashkë, do ndërtojmë familje, më the tash. E bukura është që nëse diçka nuk ndodh dhe nuk shkon mirë, edhe ndonjëherë divorci është një frymarrje që jepet jetës, sepse ne në mentalitetin ton, në Shqipërinë ton të vogël, që shpesh herë vdes, siç e tham edhe kur ishim kuzhinë, vdes të gjykoj, ndonjëherë njeriu duhet të ketë një opsion, një mundësi zgjedhje, një mundësi arratisje, një mundësi ti thot vetes që nuk jam me shpatulla mbas murit dhe shpesh herë nëpër familjet në një vend vogël si Shqipëria, divorci, ndarja, largimi është një gjë e mirë për të gjithë, sidomos për fëmijët. Unë mua më vjen keq personalisht dhe po e them, se kisha plan po e them, më vjen inat kur dëgjoj dhe më dhëm më shumë se inat, se s'ka pse më vjen inat se nuk i njoh njerëzit gjithë. Më dhëm kur njerëzit, një çift thotë që nuk ndahem, durova për shkak të fëmijëve. Është shumë e rëndësishme fëmia të rritet në një ambient të qetë, jo detyrimisht me dy prindër biologjik që janë bashkë. Dhe flas totalisht nga eksperienca absolutisht e imja dhe jo eksperienca ime nuk është detyrimisht eksperienca e gjithëve. Por nëse është e ngjashme me timen, unë them secili duhet të jetë i lumtur vetë, prindrit duhet të jenë të qetë, të lumtur që të arrijnë të rrisin fëmijë të rritur. Dhe besoj me këtë më kuptojnë shumë veta çfarë po them. Fëmia kur të rritet nuk do thot pse nuk jeni më bashkë, do thot pse unë jam rritur me dhunë, me trauma, me sherre, me ulërima, ndërkohë që e keni për detyrë jo vetëm të më ushqeni, po keni për detyrë të më rrisni si një fëmijë të qetë, të lumtur, me ëndra. Kjo është e rëndësishme. Kështu që ndonjëherë, sikurse e ripërsëris për ata që nuk kanë memorie shumë të mirë, e ripërsëris martesa të qenit bashkë, dashuria shumë e bukur, ndonjëherë dhe opsioni që ne më mirë të ndahemi, më mirë t'i lëm këto gjëra në të kaluarën dhe të vazhdojmë secili jetën e vet, është po ai zgjidhje dhe aq e bukur ndonjëherë, është zgjidhje ndonjëherë divorci. Është një mesazh i rëndësishëm që vjen nga një fëmijë që i ka përjetuar, se janë shumë ata që mendojnë që duhet të rrim bashkë për hir të fëmijëve. Unë do thosha secili di vet ku i pikon çatia. Dhimbja e secilit është dhimbja e secilit, unë nuk gjykoj dot kurrë, po gjithmonë kam një lloj eksperience. Unë mendoj që disa njerëz nuk janë të bërë për të qëndruar bashkë. Dhe nëse kjo gjë i bën miserable, thonë amerikanët, i bën të vuajnë, i bëjnë jo të mirë, të mjerueshëm, atëherë fëmia nuk e meriton të rritet në një ambient të mjerueshëm. Fëmia meriton të luajë, të jetë i qetë dhe të ketë dashurinë e prindërve të vet. Qofshin larg, qofshin Itali, në Rom, në Berat, në Tiranë, në Kinë, në Madagaskar, kudo. Nëse prindërit tuaj do kishin qëndruar bashkë, do kishin thënë qëndruam bashkë, jo se e donim njëri tjetrin, po për hir tuaj që mos ju aprishnim të rrezikë. Faleminderit, por jo. Unë jam një non-single, pikërisht sepse duke qenë një fëmijë të divorcuarish, u rrita me një ide familje alternative. Pra që ka dhe një mundësi tjetër dhe që divorci ishte i domosdoshëm për dy njerëz që nuk ishin më në të njëjtat paralele dhe të njëjtat universe. Dhe në fakt u rrita e qetë me gjyshen time, me babain tim e të tjerë e të tjerë. Por e rritur, kjo më shënoi dhe më dha mundësinë që unë ta imagjinoja veten e rritur e divorcuar, pa shumë trauma. Dhe opsioni pra. Opsioni po dhe le të themi ndarja, sepse unë nuk kam qenë kurrë martuar, le të themi në mënyrën klasike, apo ndarja midis meje dhe babait e vitës ka qenë kaq organike, kaq normale. Fal edhe vendoj backgroundit tim si fëmijë të divorcuarish. E përjetova në një mënyrë apo ndoshta e çova edhe drejt asaj rruge, duke qenë se e kisha përjetuar si fëmijë dhe e dija që ishte më e mira për vajzën time në atë moment, si nën më pas. E kuptoj. Isli tha që beson tek martesa. Unë jo. Atëherë unë do të shkoj aty te Arbana do vitë ty. Pse Ilsa? Sepse për fat të keq observacioni im empirik i rasteve konkrete që më rrethojnë jo vetëm këtu, por në të gjithë botën, ka konstatuar që jetëgjatësia në çift me
me impenjimet çiftore dhe të fëmijëve të tjerë e rëndon pak atmosferën dhe energjinë e çiftit derisa harin një moment që është më shumë, le të themi, konveniencë apo zakoni apo të qenë i mësuar me atë rutina apo turpi apo shumë gjëra të tjera. Dhe duke qenë se 90% të rasteve të grave që unë njoh, mamave që frekuentoj të shkollës time apo kolegë flas për femra, janë zakonisht të pakënaqura në një pikë të martesës, marrëdhënies së tyre, sidomos kur janë bërë edhe nëna. Nuk shoh përgjithsisht njerëz shumë të lumtur mbas shumë vitesh në një lidhje konstante, janë shumë të rralla rastet, por janë shumë të rralla. Ato që unë kam konstatuar, unë flas gjithmonë për atë që kam parë gjatë jetës time dhe kam eksperiencuar, asnjëherë për të dëgjuar, që kam dëgjuar. Kam parë që vjen një moment që ose duhet të jesh shumë i iluminuar, të dyja palët duhet të jenë shumë të iluminuara që ta transformojnë atë ndjenjë dhe atë raport në një diçka tjetër. Funksionale. Përndryshe nëse le të themi ngec në atë dhomën e vogël, atë vrimën e vogël të asaj marrëdhënies, më thetë që dim ne ekskluzivisht qift burr-grua, grua-burr, pastaj bëhet gjithmonë shumë e rrezikshme, shkakton dhimbje, sidomos tek femra, sepse shpesh femra është ajo që vuan më shumë, sepse qëndron në shtëpi, është ambisa, rrit fëmijën, ndërsa mashkulli është ai më ndryshë. Etjera është një histori më e vjetër se sa ajo e njerëzimit. Kjo gjë që të martohesh. Kështu që e gjithë edhe nëse vjen ai me unazën dhe ulet. Jo, unë të thash në fillim që unë nuk bëj plane sepse ne bëjmë plane dhe Zoti qesh me ne, por sipas eksperiencës time dhe asaj që unë jam sot në këtë moshë, nuk besoj. Për ndoshta në të shfaqet dikush me një dritë jashtëzakonshme, me një lampadin. Ja urdhëroj, sa drita kemi këtu. Sa ndriçim të mirë kemi profesional. Tani ka dikush një unas këtu, që tepër që nuk e do. Tani për tani jam një unas. As një lule në organo, zot. Po fëmijët e tjerë, ke dashur Elsa? Kur isha me vogël, mendoja se do isha nënë e shumë fëmijëve. Kisha dëshirë të kisha një familje shumë të madhe, duke qenë se jam ora një sy listës së çmimeve, sa do që një prind të rrisë një fëmijë kudo, shiksi. Jam rritur në një familje shumë të madhe. Gjyshja ime ka bërë 6 fëmijë, xhaxhallar, baba im i parë e tjerë. Jemi por jeta e solli ashtu që mbas lindjes së parë unë pata kaq shumë vështirësi, u gjendaj vetme, rritja të tjerë që le të themi orbita ime nuk shkoi në ato dëshira që unë kisha. Rrugtimi im nuk shkoi në ato dëshira që unë kisha, por falenderoj Zotin që kam një vëlla ose motër për shkak. Evita e ka një motër. Okej. Po, e ka një motër nga baba. Ne jemi një familje moderne, dhe babai ka bërë një motër. Evita ka një motër që është 7 vjeçe, quhet Giulia. Po, Giulia më do shumë mua dhe unë e dua shumë, më quan Zia. Pese Elsa. La Zia Elsa. Giulia afrikane, është malgashe, mama ne ka malgashe. Kështu që, voilà, ne jemi një familje e zgjeruar. Evita e ka një motor, nuk është vetëm. Nuk ja bëra unë, por ja bëri babi Aleksandra. Moshi një peshë të madhe nga sobe. Ti do fëmijë, Isli? Unë kam një për mbesa, unë i dua shumë fëmijët. Dhe po të më pyesësh dhe unë ti e di që unë përgjigjet dhe Elsa di, përgjigjet jap shumë sinqerta, shumë ashtu si janë. Unë dua fëmijë. Po kur I mendoj që nuk kemi më 20 vjeç, miq, të bërit fëmijë shumë vonë për mua është pak dekurajuese, është pak jo trishtuese, s'ka fjalë në shqip. Më dhëm pak që të bëj fëmijë kur jam në një farë moshe, pse se do duhet të shija gjatë. Ti s'ke bërë 40, çfarë po thua? Arbana, po mos më shiko. 40 bra të tretin. Të tretën. Po si e gjithë me atë temporitëm që ke ti. Pa vesh muzikor, po ritmin e ke shumë mirë. Ritmin biologjik. Orën TikTok. Jo them këtë, unë fëmijët dua shumë. Një prindbesën I dua jashtëzakonisht shumë, jap jetën. Në do të më kapësh në një pikë të dobët të më përmend një prindbesën.
Po, i dua fëmijët, po u përpoqja dje të bëja fëmijë, them që jo. A ka Elsa Lila ndonjë këngë që e bën gjithmonë të qaj? Këngë? Po. Selli, Vasco Rossi. Të prek, pse? Po, sepse më kujton maman time. Ja dedikoj gjithmonë asaj sepse duket sikur ka përshkruar teksti Sellit, kur ka përshkruar Evën. A ka refuzuar Elsa Lila ndonjë çmim që ka fituar? Jo. Jo. A ka Elsa Lila ndonjë personazh që do donte të bashkëpunonte? Sa të duash. Gjysmën e planetit, të njerëzve të aftë. A ka ndodhur rikthimi i Elsa Lilës në Shqipëri për shkak të arrestimit? No. Isli, gati për launin? Ma bëm vetë për të qeshur ajo. A është Isli Islami romantik? Jam. Shumë. Cila është gjëja më romantike që ke bërë ndonjëherë në jetën tënde? Ose s'du me qajt. Kam bërë. Jo, jam romantik, po unë bëj gjërat papritura, gjërat të thjeshtat. Unë përqen të bëj gjëra me zemër, nuk ka nevojë të jenë më relacionet, basa kur i them të njerëzit na lodhe për kaq. Po unë kam shkuar në majt malit për të thënë disa gjëra, për të krijuar për t'u larguar botës, gjërave, rutinës, për të thënë 2 fjalë zemre. Do të thënë, do thonë jo çana themër zotri. Ja, ti e para që... Unë majt mali shkoj vazhdimisht, po nuk e quaj. Vajtë qa shkon. Po ta shi romantik pra po themi, ha? Flas për male jashtë shtetit, gjithmonë. Okej. Në për male, në për fusha, në për jo. Ti pas ke shkuar për male, kurse unë një gjë romantike, jam futur poshtë një krevati, një 5 orë sa të kthej tjetër në shtëpi dhe ti bëja surprizë. Desh vdiq, kthiri ambulancën. Fute poshtë krevati. Po ishte 21-22 vjeç, ashtu ma dhatru. Kisha çelca të vajta në veri të Italisë. Kthej nga Brazili, nga një turne i madh. Kthej dhe unë futa poshtë krevat ku të fshihesha, do vinte. Aty më nxinte dollapi, nuk më nxinte. Dhe ishte periudha unë jam njëri që fshihem, vdes të fshihem. Fshihem, kam çefti, është loja ime e preferuar dhe sot e kësaj dite. I fshihem dhe vitës, ku jo ma, dhe duhet më gjej. Është një lojë preferuar, vazhdon dhe në plequri, domethënë ky pasion. Është Isli Islami romantik, përfundon të hapa dollapa, hapa dollapa poshtë krevatit. Po pse ndonjë pesor, se u vonuaj? Se po vonohej, avioni tjetër dhe nuk e dia kur do hapej dera dhe për siguri ushtrova atje. Një artist është gjithmonë gati. Qëm s'ken filmi, po, dora këmbën, dora, ambulanca. Jam romantik, si Okej, a është Isli Islami i dashuruar aktualisht? Po ja, me jetën, me lullet, me natyrën. Ama Isli. Me këtë pizzallën e bukur, kështu, me Elsën që është antarja më e re juris. Emo Isli. E çfarë jurie se? Gatrove çaj juris. Pse Isli Islami ndroi televizion? Po, 16 vjet në një vend, do duhet të rritesh, do ecesh, gjithmonë do gjesh më të mirën. Se Isli Islami nuk këndon më? Po ku? Në Kish, kam pak kohë pa kënduar. Po këndoj. Nëse keni shansin të bëni dush me mua, do më dëgjoni që këndoj. Pse Isli Islami nuk merr pjesë në Big Brother? Pse s'jam fare për Big Brother? Se ke... Pse ti s'më ke ftuar ndonjëherë për Big Brother atëherë, Arbana? Kam menduar se nuk pranon. Exactly, pra. Pra. Ka një arsye pse ti mendon. Kam menduar që nuk pranon. Okej, dhe të fundit për Elsën. Pse Elsa Lila u largua për ca vite nga muzika? Sepse Rita e vitën. Bëri mamin. Pse nuk more pjesë këtë vit në festivalin e këngës? Sepse 2 vite rjesht janë abastanca për të kuptuar që të vështoja nuk është ambienti im. Jo? Pse, ju mendoni që mu dha haku që unë meritoja? Shiko, vendimin e mori publiku. Jo. Po, vendimin e mori publiku. Mendojnë që jo? Po, jo. Po që publik. Shihemi pas pak. Hopa, ulen dritat këtu. Se nuk mendon që e mori publiku, Elsa? Por sepse kemi prova të shumta, empirike dhe fizike, flas me gjuhë penaliste, prova empirike, që nuk ka qenë ashtu. Vërtet? Që votat janë blerë nga publiku. Vërtet? Pa fund. Prova. Dhe unë atë çështje do të kisha shuar shumë larg dhe nuk e çova thjesht sepse ju e dini që unë mundësit i kam të shumta, duke qenë se kam edhe në familje avokat të rëndësishëm,
Dhe kisha fare kollaj dhe me provat që kisha, që unë ta bëja të çështje të rëndësishme, sepse si që thash më parë, jam mësuar që unë mos të merrem me polemika, po të merrem me punën time, me talentin tim dhe t'i ofroj publikut tim atë që për të cilën unë kam lindur. Dhe për të mos i dhënë rëndësi, akoma më shumë, ati skandali që dikush tjetër bëri. Për të mos i dhënë rëndësi, kaq. Unë jam Elsa, dhe të bëj atë që bëj, jam e ndershme, edhe historiku e tregoj që unë nuk i vodha votat, po dikush tjetër i bëri. Dhe unë nuk e bëra skandalin, për të mos ta bërë për herë të dytë akoma më të famshme atë njeri që e bëra në vitin 2014 me duart e mia dhe me diturin tim edhe me artin tim. E njëjti person. Dhe të kem pak kujdes nga gjykatat, se është mbrapa këndit gjykata, edhe funksionojnë këtu në Shqipëri kur duan. Nuk e kisha dëgjuar. Akmarja është një pjatë që serviret e ftohtë. Okej. Sidomos nga negaforret e katërkorikut. 4 korike dhe ti? Si kryeministri? Ja. Me që ma përmënde, çfarë raporti ke me të? Shumë të mirë. Jeni miq, flisni, komunikoni? Jo, nuk komunikojmë, por ruaj një respekt për së largu shumë të madh. Për të gjithë gjërat që mund të nga ndodhur së bashku, aventurën e grevesurisë, që ka qenë një eksperiencë shumë e bukur për mua aso kohë, edhe afeksionin që unë kam për të, për së largu që gjithmonë. Kështu që ruaj afeksionin tim, respektin tim, dhe sa herë që takohemi, përqafohemi dhe përshëndetemi me shumë dashuri. E je penduar për pjesëmarrjen tënde në grevën e urisë në atë kohë? Në asnjë mënyrë. Sa herë të kthehesha mbrapsht, do ta kisha bërë 100 herë të njëjtën zgjedhje për arsye se ishte momenti historik i tillë, momenti politiko-social i tillë, mosha ime e tillë, ishte momentumi, energjia e tillë që nuk mund të mos kishte ndodhur përveç se ashtu. Dhe unë nuk i hedh poshtë asnjëherë zgjedhjet e mia që kanë qenë impulsive, koherente, pasionale, të vërteta. Unë besoja në atë gjë dhe besoj edhe sot, në atë që ne besonim atëherë. Se këtë doja të pyesja, nëse Edi Rama të kërkon sot mbështetje sërish, do të ta përkrahje? E bukur është se atëherë nuk ma kërkoi Edi Rama, por unë shkova vetë që të mbështesja Edi Ramën. Atëherë nuk ma kërkoi askush, për te gojdhanave dhe thashe themeve të njerëzve. E vërteta e të vërtetës është që isha unë që vija nga një habitat në Rom protestash, nga një habitat të rinj studentësh që merrnin pjesë në opozit, në protestat e opozitës në Itali, dhe unë isha rritur me këtë lloj mentaliteti. Dhe thjesht si artiste solla këtë lloj mentaliteti grua në Shqipëri. Dhe kaq. Sot ka shumë artistë po Dhe bukura është që kjo mbetet historike për faktin që unë nuk kam marrë asgjë mbrapsht nga ajo. Asgjë, po historia e tregon, pse jo? Nuk e ka treguar historiku. Unë kam ndonjë post publik? Jo. Po. Po ai ke kërkuar? E kam pasur ndonjëherë? Ai ke kërkuar? Po pse ta kërkoj? Unë nuk e bëra për atë gjë. Po vetë ke dashur të përfshihesh politik, a shikon ndonjëherë vetëm? Unë nuk jam politikane. Jo. Në absolutisht, jo, jam artiste. Se ka plot artistë ja përfshirë. Po, i respektoj dhe respektoj vendimmarrjen e tyre. Siç ta thashë përsëris për herë të tretë, ne bëjmë plane zoti qesh me ne. Asnjëherë mos thuaj kurrë në këtë jetë, por Elsa e sotshme dhe Elsa e dikurshme është kaq shumë artiste dhe mendon vetëm për kreativitet dhe si ta shpreh veten dhe të edukoj botën dhe publikun apo veten e vet apo vajzën e saj nëpërmjet intelektualitetit të saj, mendjes së saj dhe prodhimit të saj artistik, sa tashmë unë do kisha ndruar nuk e di se sa poste nëse do të kisha pasur dëshirë të bëhesha politikane. E kam atë veti, sepse kam skena dhe profesionim ma ka dhënë atë karizëm që unë të mund të komunikoj me njerëzit dhe të bind njerëzit për një ide, por nuk është ky misionim në këtë jetë. Nëse të propozohet, më falë dhe një pyetje kam. Ishe mirë atje. Hajde, se bëj shaka. Nëse të propozoj Ministre e Kulturës. Nuk e dia do të kisha pranuar apo jo, sepse siç të thash, jam 44 vjeç, kordat kanë një afat. Dhe kordat e mia janë shumë të çmuara.
për të mbyllur në një zyrë brapa një skrivanie. Dhe për të menaxhuar gjëra të tjera. Ndonë se dëshira ime do të kishte qenë e madhe që të kontribuoja si artiste për artistët e tjerë, sepse do ta dija më mirë se kushdo se për çfarë nevojitet dhe për çfarë ka nevojë. Por në këtë moshë, në këtë fazë, në këtë moment, kordat e mia, mendja ime, shpirti im, fantazia ime ka një vlerë shumë më të madhe, flas në një perspektivë jetë gjatësore, pra një perspektivë shumë dritë gjatë, se sa dritë shkurtër, që do të thotë të mbetesh në histori, të lësh vepra. Të lësh vepra mbrapa, të lësh këngë të bukura, të lësh një libër, të lësh programe të bukura, të lësh gëzim, të lësh edukat, të lësh art, të lësh emocione. Sa që nuk do ta zëvendësoja kur me një skrivani dhe me një rrok dhe një mision, sado fisnik ai qoftë në këtë rast, siç është Ministria e Kulturës. Ndoshta për 20 vjet po, mbasi unë të kem mos të kem mundësinë që kordat e mia të funksionojnë ashtu siç funksionojnë sot. Fal Zotit në mënyrë ekselente ende, ndonë se pi duhan. Po vërtet, si nuk të afekton fare ajo? Sepse nuk abuzoj me asgjë tjetër. Unë pi duhan të dredhur, i cili është një duhan pak më i pastër se sa ndoshta cigaret e përgatitura nga fabrikat, edhe nuk abuzoj as me të aq shumë, dhe nuk abuzoj me as një gjë tjetër. Jam shumë sportive, ha në mënyrë shumë të shëndetshme, gjë që besoj se reflektohet edhe në kordet. Pastaj çdo gjë it is written in the stars, është shkruar në yje. Po ndaj ministrit, ti cilën do? Ministrinet mos qenit këtu, ministrinë e jashtme. Ja, pra, ministrinë e jashtme. Ma jep, do ma japësh. Qaja pa tjetër, unë ato po vendos të kohë. Sa mi gjerë dhe sa do e jepja. Ministrinë e jashtme, motra. U knaqja shumë që ju pash. Edhe ne, falenderojmë shumë për ftesën. Realisht, edhe vlerësoj shumë që ke ardhur Elsa, e vlerësoj edhe për ty. Se për mos ishte kollat. E vlerësoj edhe për ty. Por, unë mendoj që nuk ka qenë fort e lehtë që Elsa të rikthehej prap këtu me mua dhe vlerësoj shumë që ke ardhur. Besoj se prezenca ime këtu është përgjigja ime për dyshimet midis nes të dyjave. Dhe jam shumë e lumtur që erdhe. Të uroj gjithë mirat, shumë sukseset e Got Talent. Faleminderit, i themi të gjithëve çdo të hënë stacionojnë në Vision Plus. Dhe më vjen shumë mirë që po bëhen kaq virale këto videot pas të Safinës, të djalin që këndon. Wow! Realisht do me të flasën se dhe do të shihni të tjerë. Në kuptimin që me qenë se Elsën e kemi antar juri dhe është diplomate, ka jashtëzakonisht shumë element si që në puntatën e parë, të dytë e të tretë do të ketë shumë. Dhe me modestie themi që jemi shumë krenar, po themi. Jeni një skuadër e mirë, jeni një skuadër. Absolutisht po. Edhe i përshëndesim gjithë ata që punojnë natë ditë për këtë emision. I përshëndesim edhe ne të gjithë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ti, Arbana, edhe të themi dy fjalë. Jo, më jo. Jo, ti themi dy fjalë. Kur themi dy fjalë. Faleminderit për mikpritjen, faleminderit për sportivitetin, që edhe sollën, po edhe e gjetëm. E më shumë e sollën, me thënë të drejtën se jeni... Edhe e gjetëm dhe sollën. E keni të lindur atë gjë, nuk ka... Besoj që... E keni të lindur edhe e keni një energji shumë të mirë që ju karakterizon në çdo ambient që ju kam njohur. Falenderoj ata që na ndjekin çdo ditë, ata që edhe na kritikojnë, ata që na japin një sugjerim, na japin një mendim. Siç e thamë në fillim, nuk ka punë që bëhet vetëm, edhe ne nuk kemi nga ata që nuk pranojnë kritika, pranojmë sugjerimet, disa janë të mira, disa më pak të mira, por rëndësishme që ka dialog. Dhe dialogu për mua është shumë gjë e rëndësishme, kështu që e fillove punën në Ministrinë e Jashtme. Faleminderit shumë. Rrofsh dhe mërë. Ishte shumë mirë, Elsa, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. E vlerësoj shumë. Vërtet. Vlerësoj shumë. A mund të pyes vetëm diçka? Unë përpiqem shoh ju ndjek, po mos i ndiq ata. Jo. Unë e pamundur mos i ndjek, na falni për ngjarjen e zërit. Po them që kam ndonjë kamër që jam më afër ta di për çështjen e barkut. Që është vetëm Elsa, sa unë nuk e shoh. Ajo është kamera jote normalisht. Ky emision u mundësua nga Vodafone, Ujë Qafshtama, Konad Albania, Gjotto Karni, Obu Store. Për të parë programin me mbroma yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube.